Ekspozita, edukim, arkivime, digitalizime kanë qenë fokus të punës që Muzeu Kombëtar i Fotografisë Marubi në Shkodër kishte gjatë vitit të kaluar. Drejtori Luciano Bedeni në raportin analitik vjetor veçoi. Ekspozita parë e vitit 2022 ishte ajo e dy artistëve italianë, Chiara Alice Rizzi dhe Alessandro Laita, kujtesa e ajrit. Ekspozita dytë vjetore ishte ekspozita Expoze, e kuruar nga Orestia Capitani. Ekspozita 3 vjetore ishte ajo e fotografes Gjermani Jutta Bendenberg. Është Pietro Marupi, një fotograf në Shqipërinë Osmane. Është një ekspozit të realizume në Muzeun Etnologik të Prishtinës. Ekspozita 5 është ekspozita fotoreporterit frances Michel Sedbun. Fotoreporterin kohën e duhen, vallin e duhen. Botimet dhe publikimet për herën e parë muzeu. Sjallin një program të ri, atë të eseve. Punë të ri, të cilat kanë pasë gjithë në fokus ciklet e mërshme shkollore, që një përbanë për imamin 19.548 negativsh, 31 albumesh, 33 objektesh fotografike. Në pasë në parë në 2021 kemi përpunu digitalizimin e 23 registrat të inventarve, 16.833 faqet. Dhe në vitin që la më pas, digitalizimin e 78 regjistrave vjetër në numër 11.780 faqe. Viti 2022 cilësohet më i suksesshmi, duke përmbysur edhe shifrat e vitit 2019 dhe të ardhurat u rritën me 30%, pasi u vizituan nga 15.644 vizitor me bileta. Statistika e cila ne na ban që t'jemi shumë entuziast për punën që është bërë në vit, është pikërisht krahasimi me vitin para pandemisë, me vitin 2019. Pra, ne jemi 12%, kemi 12% rritjet të vizitorve dhe 30% rritjet të ardhurave nga shitja biletave. Se i takon digitalizimit të plotë të materialeve, Bedeni thot se kërkon më tepër kohë se sa ishte parashikuar për shkak të mungesës së stafit, ndërsa aplikimi për UNESCO tashmë është në duart e Ministrisë së Kulturës. Procesi i digitalizimit të gjithë arkivës është një proces i cili me shumë gjasa do të shas shumë më shumë se sa viti 2027. Për sa i përket çështjes UNESCO-s, Muzeu Marubi siç edhe ne ju kemi prezantuar këtu përpara, ka plotësuar gjithë dokumentacionin dhe ja ka paraqitur Ministrisë së Kulturës. E gjithë çështja është thjesht me tej. Sfida e këtij viti mbetet rritja e numrit të vizitorëve, ku pritet të jetë më shumë se vitin e kaluar. Sipas drejtuesve të Muzeut Marubi, kjo arrihet nëpërmjet 4 ekspozitave të përkohshme, 2 ekspozitave udhëtuese, 8 punëtori profesionale, 2 praktika profesionale, 12 biseda e turne, 2 thirrje të hapura për artistët, 2 ese për hulumtim, 1 botim për kritikën e imazhit dhe 2 restaurime objektesh.